Rob, kretë bëni share një herë, robish, se unë e kam do menjen mos me himu në live, rob. Po një bëtëshim ka pru në live, rob. Një bëtëshim, një plak bëtëshim ka fut prap në live, se, rob, se e kam do menjen mos me himu në live në për TikTok, rob. Ne jena të rrugës, o bish, nuk jena i TikTokit. Po një plak, një viktim, një plak i keq, rob, se ka hangër shumë mot, rob. Du m'ja fut karin ati, se ka hangër mot, tash m'ja fut karin. Si njani se thoka ka dhonë 1.5 milion e qa karin, rob. Një rob pshi mo bro, më nësa e, veç rob pshi ma të folin, rob. Rob qeni edhe live-in ati rob pshimit, thuj Mili o bish do më fol me ty. Thuj hajde një bro se e keni Milin lagje, sa ka Milin lagje, rob. Fshije kamerën, e kam kamerën e thy më bish, po. O, Milis, du me hin live, Milis hin live mua, bro. Unë veç du me ju thonë këto bëtë shimave, këto rëp shima se folin o hekër. Hajde një bërëm, hajde, hajde një folin një pora syve të Milit, o bro. E nëse besoni ato rrena, o gji. Kam dhonë 1.5 milion, rëp, nëse besoni ato rrena, o bish. Rëp të shpis, më kanë thonë njerëz se aja plak i keq, rëp, po se kam ditë se a kaq i keq, rëp. Ua blerton, o hekër, my brother. It's because it's cracked. Që një live-in ati bëtëshimit, ati plakit keq, o bro. Ati plakit keq, kret që një live-in, o bro. Sa me ta, po ai bëtëshim, një plak i keq ka TikToki, rëp. Një plak e të keqe ka TikToki, o bish. Që ai plak, që ajo plak e keqe. Edhe rëp të shpisë se se kam pot normal me himu në live. Nuk himu në live, o bro, mu mor me llolloj një rrët karash, rëp. Kush më dojnë mu të vinë në rrugë, o hekër, nuk rri mu në TikTok. Unë veç kam hinë TikTok, o hekër, për që të bëtë shim plak, rëp. Se ka dhënë, ka thënë, je, kam dhënë 1.5 milion, rëp. Veç du ma pyet ku i ka dhënë lek të bish. Ai bëth shim plak. Njerë pa familje, në të moshë, pa familje, turp të kesh të shifsha, rëp. Rëp, kret bani, e, kret bani të Sami Dedi, po rëp. Rëp, s'pas ka pot faj Gucci se ju ka kthy, rëp. Rëp, s'pas ka pot faj Gucci se ju ka kthy. Edhe vis një gjo, banu gati o hacker, bani screen record e qatë doni. Ja si ta në rëp të hacker, s'duhet gjo leki o hacker, ku se ki zemrën. Milit qenë nanin, milit qenë rëp. S'duhet gjo leki o hacker, ku se ki zemrën rëp. Mili s'ka lek, po mili ka hacker, o bëtë muti. Bje ka dushë, pago sa lek dushë, hajde të mili rëp. O bëtë shim plak. Rëp të shpis, unë me gjithë familjen o hekri, me gjithë këto mërzitje e gjona, kë bëtë shim fol për ne rëp. Rëp gjithë këto strese e gjona se i kena në në tru, e kë plak bëtë shim fol për ne. Kë ka konë rëp shim ta manë mërë, këti u do kam ja shi rëp me gjithmen. O bish, ka thujni kre Samit, o bish, milit qenë nanin. Hajde, hajde, hajde të baba, se babin e kinë lagje, rëp. Rëp se kam ditë se ky Sami është kaq bëtëshim, plak rëpshim, rëp. Pse menoni që janë vetëm, s'ka as fëmi, as një sen. No, it's just a light. Robt të shpis. Pse menoni ju se s'ka as fëmi as një sena e o bishë? Plak rob sim rob, se kam ditë se ishte kaq rob sim rob. Ja si rob të ati edhe ka rrotëll vetë rob. Alex, ti si rob të edhe ty o bishë. A e nxovo Alex, ti si rob të edhe ty. O bish, milin që ku e keni të shku në lagje rob. Për ju që doni më fol, mili ja u tregon lokacionin. Rob të shpis, kusha mas, kusha mas samit, kusha mund samin, ja u shi rob të edhe ju rob. Ka ky plak i keq rob, llollë e rrot kara është na rob të shpis, llollë e rrot kara është na përmen rob. O bro, kjo hera parë e funit unë që hin live, unë s'hi mu në live, ko me hin live edhe njëherë du me hin live me Samin, me këtë rëpsimin, që na përmen mu e vlajn, e du ma pyt, ku ja ki dhonë lekt o bythësim, o rëpsim, ta si gjakin e familjes, ta si atë nënë se të ka dhonë jetë, o fisqim, se njësa njerëz na kanë fut lek në kokë e s'na ka hëngar kare, si hanë kare kujt për lek të tu, o bythësim muti, o plak varikars. Po për çdo gjë më kin lagje o hekër. Rëp, kret thuni ati plake të keqë, që milin e kin lagje, mili nuk më shehet. Mili që kam she kur kuj dira sot. Je vetmi me lokacion, my brother, respect, o fatlum. Respekt o hekër, se rëp të shpis. Ti pakten, o fatlum, ti pakten, ti e din se mili nuk rrejnë. O fatlum, trujt zoti o hekër, se ti pakten, ti e din se mili nuk rrejnë. Të rëpsim, thojnë o hekër, jo po vlajnë me kalon mas, vetë ka shku në pushime, Mili ku ka shku në pushime o bish, ka marrë familjen teme e familjen e vlajt, nusin e vlajt edhe djalin e vlajt. S'kam shku në pushime vetë, kam desh mi manzë edhe mas nesër dënona. Mas nesër o bo mundësit unë jam mrena, në burg. E për ata kam shku në pushime, rëp. Kam desh të veç ma qit familjen teme, gocën teme e djalin e vlajt për pushime. Se të thash edhe për është në burg, e kam kalu pak të ndo kohë me familjen teme. E ky rëpsim plak, fol keq për ne. Po ky rëpsim plak nuk ka mësu me ne, rëp, nuk ka mësu me tipët si ne, rëp. Foli, bandi, o, bish, të fole qa doje, a janë rrënc, a janë rëpsim. Shkoni kretë dhe o bish, thuj mili do me hin live me ty, ose jo me hin live, rëp. Thuj o plak rëpsi, mili të ka shkujt privat, pse s'ja kthen milit? Me si jep gojës, me si jep gojës o bish. Se rëp të shpis që to durt, si fus në pleq, rëp. Nuk i kapi pleq me që to durt, rëp. Po ty o Sami, me që to durt, me gjithë qef të kapit, rrej, rëp. Ta lidhi zhiven, rëp. Bëth shim plak. Fshije kamerën, o bro, e kam telefonin e thym. Nuk ka telefon, se kam as telefonin tem o bish, se unë s'hi mu në live. Në gjënë ju kam thonë, Mili nuk hi mu në live. Mu marrë më llollë rëpsimash. Se në live në TikTok, o bro, ja u kam dhonë shansën njerëzve më më sha mu. Se në realitet, kur s'më kishin sharë. Edhe e kam ulë vetën shumë rëp. Edhe i kam ulë vetën shumë rëp se kam hinë live në TikTok, a budalliqe. Mili nuk ka për TikTok, o bro. Po më gjëni mu se të ju thoni a shok i këti, kush a shok me Samin ja u shit ta në rëp? Kush e ka Samin mas ja u shit ta në rëp? Ja u shirë samit e kret ka ka mas jo. Se ai ka qef me dhonë urar o hacker, thuj ta jap urarin tim. Thuj kur ma jep urarin tim o hacker. Plak bëth shimrë. Edhe rëp që ta din jo hacker që të hinë lagje jam. Rëp në shop në. Edhe me se hek komentet o bro, se du mi po kret komentet rëp, ta din kret njerë se kjo Sami a bëth shim, plak rëp shim, e me se besoni, rëp se unë nuk hi mu në live o bro, po unë veç kam desh me jau tregu të vërtetën rëp. Këto në TikTok o bro, janë kret gangstira, kret kanë vro, kret kanë bro kët, kret kanë lek. Me si besoni rëp. Rëp me si besoni asë një që janë TikTok. Mili për ata unë nuk hi mu në TikTok rëp, të s'jam kon të hi mu, po hina veç për këtë plak bëthshim rëp. Mili një gjo e keni, për Milin. Kush më do jo hacker, Qërë, kush më doje, më keni në për qëto pallatëre. Që, kush e doje Milin, më keni mu qëto e ego. Që, edhe tu këthy, se mos menoni jo po veç ka këthy tabelën e Rëp të shpi, si popullor shqiptar, të lutem, më gjëni nga unë që e kam pa vetë. Mos besoni njerëz në TikTok. o. Don't trust no motherfuckers on TikTok. They all lie. Rëp, të kret këto se ma dojnë të keqen o bish, ja u shi rëp mili, hajde një bërëm, ku t'jeni? Unë nuk hi mu në këtë platformë o bro, më marr me lloj vari kar se ma ul veten rë. Se këto o bish mu më kanë sho Mu këto o bish më kanë sho lloj njeri se se kanë shansin rëp të shtëpisë as më më fol para syve. Ua bish, Sami e ka si në bëth krejt që ato se i ka që ato në Dubai. I ka ly më voj. Aja plak bëth shi më bish. Më bish. Sami Didi. A ke në gju Sami Didi o hacker? A ke në gju Didin? Sami që ashtu ashtu gjë, aja bëth shim, a e ka pak lek o hacker e ka që shef me si djem, djem të ri. Ai plak e vjetër ka shef me si djem të ri o bish. I ka shef me li, me ly më voj, e me si djem të ri, se sukra ka si guqin rëp. E, po rëp të shpis që ta dini pakën, se më thuni se Mili e rrenë, se rëp të shpis Mili s'di më rrenë rëp. Se kom keni në lagje o hacker. Rëp të shpis që janë qëtë video, ba një screen record qëtë video, e që një këti rëpsimit rëp. Që ku e keni Milin në lagje o hacker. E ta dije, s'kam lek sa jo, rëp, s'kam lek sa jo, po kam zemër ma shumë se jo rëp. Edhe hekra ma shumë se jo. Rëp kam zemër edhe hekra ma shumë se jo rëp. E, respekte për ju tjerë të broski, se i ka dula rëp, që që dishte me hi e më thonë rëp. Rëp, kretë tonës tjetër ja u shim rëp.